Gjashtë shqiptarë u arrestuan nga policia italiane mëngjesin e kësaj të hënës si pjesë e një bande që merri me trafikimin e lëndëve narkotike, kryesisht kokainë. Gjatë operacionit të koduar Miqtë e mi, në pranga përfunduan edhe 5 shtetas italian që veprojnë kryesisht në zonën e Leçës. Sipas mediave, banda shqiptaro-italiane vepronte me një metodë precize dhe efikase, duke transferuar ngarkesat e kokainës nga njëra makinë në tjetrën.